që ditam ka shku mre një stakaz. Jetë o jetë. Në fund vetë vendosa me shku në Berlin mi vizitu do familjarë të mi edhe me i po nga ofer disa prej gjëra për cilat njihet kë vend. E, tu me ndu, thash me veti pse mos me provu me gjiru qka do që të vizitoj. Me fjallë tjera, me lujtë e nisim për do ditë saj s'pa divis që me marrë me veti. Enes, po jenë keq, që s'po me të marrë, po viza. Qa e bo viza? Viza vi. E, kur të mersh vizën, besoj që shkojmë. Dikon tjetër, shtete ka bëllë, shtete ka bëllë. Kështë që, GoPro-n me veti, telefonin me veti, edhe është via Gjermania. Tong. Ni se tri mirë në borda për shëndet në nëm e dhe Krasi mutare në vjen të rritë soka i të me mërë me njërë të tajnë e të rësëroni U falje sve, pa të ra Lojta Nuk të ishta që shtu Të gojshën, që zemë? Do not inflate it inside the aircraft. When outside, inflate it by pulling the toggle. It fails to inflate the toggle. Into this tube. There is a light and whistle for attracting it. Forti kësha thamë pilotit me shku me bani. Nein, danke. Këtë është jam pa pare. Këtë është mund me të pagu njerës. Këtë që s'plej sa në që trajta. Pjesa që e urejt me bit kufer Bite, bite, bite Majnë e kuferën Tanki shuin, bite shuin Amja mojt Motor Aj motor Që më ta del shlirë Oj, vater! Ka përshka në njëmë Ka të mra shpirëte Ta shumë gupa Berlini është kryeqyteti i Gjermanisë. Një popullsi prej rreth 4 milion banorësh e bën këtë vend qytetin e dytë me të populluar në Bashkimin Evropian. Ndryshe, Berlini është një nga qytetet më të gjelbra në Evropë, ku rreth 1/3 sipërfaqes është e përbërë nga parqet dhe hapësirat e gjelbra.
Alexanderplatz. Thonë që të venë auto vajtë, ka marrë hebrejt që kanë qenë të verber edhe shumë me mencë, i ka mësu edhe i ka strehu. Qatë kohës 1940 edhe 1945. Deri? Po, 1940 deri 1945. Që këtë arsye dhe ata janë shumë mirë njës për punë që e ka bo vajtë. Ku ka edhe me... The exhibition of the Anne Frank Centrum in Berlin. Him, a chi pare? Io. Me para pa para. Ela. Te din ce o nes cam para. Ce mult m-a pagut mi. Hai prevan. Hai water. Taft. Ich geh wehren vor den Seen. Ich tue schon mit der... Ja, mir hat schon gesagt, wenn ich sage, wie ein Bohr, familiarisch, mach schon nicht mehr. Ah, was geht vor? Was geht vor? Was geht vor? Ja, Ce doi? O, doi! O, doi! O, doi! O, doi! Admiralbrücke.
te ura ku po vikan krejt shto. Po koha e ftoht, s'pas ka dhe shumë. Prek! Halo? Ah, GoPro. Po. Ja? Ne, a jeti te aje emisioni rrugës për? A jeti aje po, ku pe den? Rrugës për, rrugës për. Po, një maj rrugës për. Fal, a mëni më mbok konak se... Po, më e flenë të muë. Ani. Po. Po, onë së kom hongër, bok. Hajtë të bojnë flita pite, vas të vejtë. Për pizë? O, aje për pizë. Po, me e të... Ku? Qështë më kajlë anë? Qa më në shumë kalëzuti për Berlin? Berlin është që këti vjetër, tanat i ka me tri, me pleq, historien, artista, kjo është veni shumë, shumë i bukur. A ka shumë turista? Ka shumë plët. Për çka veqohet Berlini? Berlini... Halla mingës, këshëre vetë. Qëre, që vetë ama shumë? Ja, shumë mirë. Hier ist 10 Grad Kälte. Ta shardhëm të një monument. Oh my god, e shumë shumë shumë. Që e identifikon Berlinin, Brandenburg ato. Pa kjo monument e identifikon edhe Gjermani. E pra kjo është një ndër vendet ma turistike të Berlinit. Edhe të ndërtu, si gjithë. Po kanë të renovu diqka. Edhe qëto gjendën edhe ambasadat. Ma të mëdoja të shteteve Gjermani. Të shteteve në Gjermani. E afer i monumenti është edhe ambasada Amerikane. Na e kema të mirë. E shumë afër pranë Brandenburg ato, është edhe memoriali e prejnëve të vrarë gjatë luftës së dytë botërore. Ky memoriali ka 2711 kufza të betonit, se cila në masia e vëllim të ndryshëm. Gjithashtu nuk është e lejuve edhe me hypë në bito, për shkak të respektit në natyrë.
Okej, ta shardëm të Muzeo Menzel, apo ishulli muzeve. Është një prej atrakcioneve ma mdoja këtu në Gjermani, në Berlin, pak. Krejt qyven është me muze. Këtu mohen eventet ndryshme, kulturore, dhe gjatë verës. Ky vend do me thonë mushet me njerëz. Këshyrum tash qka ka, gjatë dimrit. Ky vend është edhe në UNESCO prej vitit 1999. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Për 28 vjet, Gjermania ishte e ndarë me këtë mur, i cili cilësohet si më famkeqi. Muri i Berlinit konsiderohet si simbol i luftës së ftohtë, të cilin me 13 gusht të vitit 1961, qeveria komuniste e Gjermanisë lindore e filloi së ndërtuari. Ky mur nda Gjermanin perëndimore me atë lindore për të parandaluar kalimin e emigranteve nga bloku lindor në atë perëndimor. Fakte, ky mur, do të thoni Berlinit, ka qenë 46 km. Po në total, në pjesën e Gjermanis, ka qenë 155 km. I lartë ka variu prej 3.5 metra deri në 4. Edhe në pjesën e sipërme ka pas edhe gjendra. E mënyra që kanë tentu me ikë banorët e pjesës lindore me dalë në pjesën perëndimore ka qenë mënyra shumë ndryshme. A kanë provu me parashut, kanë tentu me hapë edhe tunele. Ja kanë dalu telefonatat. Banorët e asaj pjese kanë tentu edhe për dritareve të banesave me dalë, po niko edhe dritaret ja kanë bjullë. E gjatë tentimit të daljeve, gjithsej minimum 255 banor qytetarë thuhet që kanë vdekë, se ky mur u vëzhgu edhe prej pjesëve të ndryshme. Për shumicën e gjermano-lindorëve, Berlini perëndimor ishte si tokë e ndërruar. E kjo ëndër u bë realitet për ta tek me 9 nëntor të vitit 1989, kur në Berlinin lindor u shpall ligji i ri për udhëtimet jashtë vendit. Në bazë të këtij ligji lejoheshin edhe udhëtimet për në perëndim. Imazhet e njerëzve duke përhoritur në kalimet e hapura kufitare në Berlin u përhapën në mbar botën. Këto pamje shënuan një herësh fundin e ndarjes së Gjermanisë dhe me datë 3 tetor 1990 zyrtarisht u nënshkruar i Bashkimit të Gjermanisë, datë e cila nga ajo ditë mbetet fest kombëtare. Kjo ndërtesë historike është Parlamenti i Gjermanisë, apo Bundestagu Gjerman. Është historike se në këtë ndërtesë u bë ceremonia e ribashkimit Gjermanisë me 3 tetor 1990. Në këtë ndërtesë u vendos që kryeqytet i Gjermanisë të bëhet Berlini, për shkak se deri atëherë u konë Boni. Parlamenti i Gjermani ka 736 deputet, e Babel Bas është gruaja e tretë që zgjedhet kryetare e parlamentit.
pikrisht te Bundestagu ka kalu edhe muri i Berlinit e tash si dëshmi këshirit tregon që këto do me thonë ka kalu ai mur. Kjo pjesë është parlament gjithashtu. Okej, sot jam ftuar te Omar. Edhe na ka ftuar jam pak vonë. Ishtë këshirëm në ashtë të në kanë. Në kanë në rrugë do venë. Në doke. Ok. Ishtë hasë. Hajke, më kërë! Hello! What's up? Wie geht's? Gut? Ja, gut. Dils? Schau mal, das ist so. Hi there. How are you? How are you? I did a rugen. Yes, thanks. It's got a lot of food, yeah, you know? Really? Yeah, Egyptian food. Egyptian? Yeah, you can love it as well. Okay. Nice to meet you, man. Yeah. How are you doing? All good? Yeah. Good. You? What's your name? I have no idea. The Lindrid. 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 Am I saying it right? Yeah. Lindrid. Lindrid. Nice job. Lindrid? Bessin. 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 Yeah. Bessin. From Asian. Like Placenta. Yeah. From Asian. Really? Bessem. Okay. Yeah. You have Brian. Yeah. Bessem, yeah. It means trust. It means trust. It means trust. Trust. No, trust. Yeah. Wow. It usually means smiling. Smile. Really? Yeah. I like it. That's the Tasnim. That's the Tasnim. Yeah. Okay. Mariam. Mariam. Nice seeing you. Hi. Ori. What's up? What's up? Welcome. How are you? So here is the... Oh! Hello! Guys, just give him time! Hey! You know what? Do you know what I have here waiting for you? For me? Show you. Yeah, for everyone! Ooh, that smells great. Egyptian food? No! Nice. So, this is what I have done for you guys for tonight. What is this? Wow. What is this? This is meatloaf. Amazing. Meatloaf. Meatloaf. Bacon. Okay. And there is mushroom inside. A little bit of cheese. Mm. Can't wait. I'm a little bit hungry. Yeah, that's. yeah, that's perfect. Time, I guess. That's perfect. Yeah. And then there is coming still also pasta with bechamel. Pasta. Pasta. Yeah. Nice. You like pasta? Of course. Who doesn't? Kind What's of, up? Pasta's coming in a bit, still in the oven. Iri. Iri? Yeah. She's from Albania. She's from Albania. Albanian? Yeah. Shkrimi më re? Shqipe? Dhe po Shqiponjen. Nice, nice. Okay. Are we gonna look at it or are we gonna eat yeah. it? Just, good question. It's okay. We're almost there. If you are saying the right. Po presim pro date bot, edhe tani hojna. It was not Albanian. That was not Albanian. Wait a bit. We're gonna eat and yeah. come back. Yes, oh, that's right. Okay. Genius. Oh, that's him. You are a genius. See him. Guys, yeah. bye. Bye. Thanks a lot.
me thon iki për pak. Tash kena me frit. Sot, 19 minut. 19 minuta kena me frit ta. 14. Okej, kthehemi te sfida. Edhe në Gjermani po du me provu. Kohës se kom qëllu me shi. E belindrët. Po këshyre, sa janë se mërgjerë në Gjermant. Pse në Berlin ka shumë nacionalitete. Nuk e din qka bi, po. Në qata qytetarë që janë, qyrëm sa janë zemërgjep edhe sa kanë me pagu se këtu qmimet janë shumë më të nalta. Unë jam në Aleksandra Platz. Kjo është monumenti që gjithkon shihet kur përmenet Berlini. Halo, ich bin hier für eine challenge. Ich muss 24 Stunden hier in Berlin bleiben ohne Geld. So, habt ihr etwas mich zum Kaufen, zum Essen? Könnt ihr etwas mich, wie sagt man? Kaugummi. Kaugummi? Ja, okay. Vielen Dank. Tschüss. Okay. Wir sagen es am Morgen. Wir kommen und tun am Asi. Okay, nach dem Problem. Kann ich euch etwas fragen? Ja. Vielleicht ist es eine dumme Frage. Ja, ich habe eine Challenge. 24 Stunden hier in Berlin bleiben, ohne Geld. Und jetzt habe ich ein bisschen Hunger. Konnte ich etwas? Schlecht. Schlecht. Sehr schlecht. Wir dürfen nicht so vergeben. Ja. Wir machen das mal bei der Karte mit. Bei uns ist Abend wirklich weggeschmissen. Okay. Wir dürfen nicht draußen nicht lernen. Dann kann ich hier weil nichts das, nee, das kannst du leider ja nicht. Weil okay. Das hier ein Konzern, da ist es ja nicht. Okay. Weil das privaten Fach, mach mal den Pizza von der Türke. Okay. Lieber. Okay, aber danke schön. Der Stein. Hallo, Abi. Ich habe eine Frage. Das kann ich nicht entscheiden. Das kann ich entscheiden, aber ich ja, nicht. Kein Problem. Tschüss. Ciao. Tschüss. Aman, aman. Germany. Es Kreta, Germany. Als der Abi ist, mal der Stück. Ich kostet auf der Etage 3 Hertz, schauen wir. Ich bin ein Tourist hier und ich habe eine Challenge, einen Tag hier zu bleiben ohne Geld und ich bin ein bisschen, ich habe ein bisschen Hunger. So könnt ihr nur ein Place für mich kaufen. Ehrlich gesagt bin ich ein Absolvent. Ich habe nicht so viel Geld. Okay, danke. Me këto është falli sfidën të dështuar. Falënderit, danke schön, bitte schön. Me siguri veç pëse së kanë e një, se së kanë pasë faktë. Ka mundësi. Okej, është ora vetë me nxëjësit. Jam rrugës për të ambasada e Kosovës në Berlin. Ju që shredini, emisioni jam është spontan. Po, për me vizitu ambasadën e Kosovës në këtu në Berlin, e bona një kërkes me e-mail, mu përgjigjen pozitivisht, edhe tash po shkoj po këshyri, e me zhvillu një intervist, se qa rëndësia kësa ambasadës, qa shërbime i kryn, e shumë gjerat e tjera. Par një qeni. E
Me ardhë në Berlin, mos me vizitu shtëpinë e Kosovës, nuk po. Unë jam tash te ambasada e Kosovës në Berlin, e cila është një prej më të mëdhajave, edhe më të rëndësishme. Më të rëndësishme, si nga aspekti politik, po edhe që i shërben diasporës më të madhe të Kosovës. Ja dhe flamuri më i bukur në botë. Do me thonë që të është ambasada. Der Republik Kosovo. Ich war wirklich Kupo. Meritoim. Was ist das Meritoim? Keni ardhë në ambasadën e Republikës Kosovës. Faleminderit shumë. Edhe një herë mirë se vini. Jam Suzana Bylle. Lindrite. Si jam asistentja e ekzekutive e ambasadës. Okej, super. Faleminderit shumë. Por në mikë pritjen. Me gjithë qefë, me gjithë qefë. Faleminderit këtu. Po, këtu më në lekë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jene? Kjo është kolegja jo, Kymete Luma, asistentja konsullore. Ja mirë që po da pomo. Okej, juve me punë të juja, one këtë me punë të mija. Po, mirë se vini, nëse keni nevojë më gjithë u pak. Po, e shahik. Këto a mirë t'i koka i ngrot, jashtë pak këtët. Falderë. Intervistën kam e zhvillu me zotëri Jeton Pireven, i cili është diplomat në këtë ambasadë. Përshëndetje. Përshëndetje, dhe në qirë. Mjë për në dhe të cikallu. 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 Fajnë dhe shumë për nga të shërin që pranu. Është të si. Si të kemë të. Kam pjetë të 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 shumë. Kam pjetë të vizitën. Si po kalonë jo? Mirë, mirë. Kam pjetë? Po mirë, mirë jemi. Dhe përse është ko pandemi, ko e mështirë, po ka dorë zotë jemi endi pa ndo një infekcion dhe jemi mirë. Super, që aja është mirë. A të mështone të vishta me shprejnë atë dëshirë në arpën këtë ambasadosh që ambasada e Kosovës në Berlin është një ndër më të mëdha edhe më të rëndësishme që i ka Kosova. Po duhet të di çka do të ka të rëndësishme këtë mision. Po Gjermania është ekonomia e katërt në botë dhe e parë në botë. Gjermania është pjesë e NATO-s, pjesë e kushtatës, pjesë e BE-s dhe është pjesë e çdo mekanizmi tjetër në rëndësi globale. Pastaj në Gjermani jetoj në Brëni, ka të shumë një shqiptar, tja shkurë, mërgatë e jurja, dhe ndoshtë të edhe kjo jashtë të edhe më të shumë në rëndësin e kësaj që thashe dhe më të tukë të edhe më partë. Kur është hapë? Ambasada e Republikës Kosovës në Berlin është hapë në vitin 2008. Pak në vitin 2008, në 20 shkurë, Gjermania e kamionë, Shpallin të palasis, me 7 metrë, në asë jenë 30, me njerë 30 pas shpallin të palasis. Gjermania jenë ndër para të shpallasin e Kosovës. Pas ta e dhëmë të një të vetë, Ministria e Punët Jashme, ne se Ministria e Punët Jashme, nëse zgaboj ka mesi i vitit 2008, e kemi hapër misionin diplomatikë në Berlin. Në vitin 2009, pastaj është hapur shërbimi konsular këtu në kohë të ambasadës dhe për në të njëri vit, ka fundi i vitin 2009 e kemi hapur konsulatën në qytetin e Frankfurtit. Është edhe shërbimi konsular të? Po, shërbimi konsular e kemi. Sa po mundëni që e i dojnë bave dhe sa cilat e kërkesa ndështë në matë ndoja të Kosovarve?
Po, me një staf shumë të mirë, i dhokë, po shumë të mirë dhe dinamikë, po e dalën, shumë njatë mirë, po i përësojmë gjitha, besoj që po i përësojmë gjitha shërbimit dhe gjitha kërkesat të shtetarë. Kërkesat të shtetarë janë më të jetoj për aplikimi për dokumente personale, si aplikimi për vetëm njëftem, për pasaport, pastaj kemi lirinë në shtetësie, kemi nxjerrjet dokumente të ndryshme, donë gjithësore e të tjera të tjera. Basi e përmeret edhe në shtetësin, kove fundit, ko gja shumë u rritë numri i Kosovarët cilët po je kemë dorëve në shtetësis të Kosovës. A keni mujtë me ditë arsyen pëse është kjo? Po, Gjermania nuk e lejon qytetarëve të shteteve tjera në shtetësin e dyveshtë, dhe për këta arsye, qytetarët që janë të integruar këtu, duhet patjetër të lirohen nga nështetësia Kosovës nëse duhet të marrën nështetësinë gjermane. Edhe një problem tjetër që është këgja, është edhe patën shoferët. Këgja një problem ndohë që shqiptarët e kanë këtu në Gjermani. Ku është procesi ose... Është në të jetë shqiptarët në Gjermani është një problem shumë i madhë që i preokupan në jetën e përgjithshme, sepse nëse do të kishin një patent shoferë, do të ishin edhe më mirë ndoshta të integruar në shoqëri, në bizneset e tyre, në punët e tyre. Ne kemi punuar shumë në përpjekjen dhe jemi të punuar intensivisht në detimin e njëje në patent shoferëve, dhe besoj shumë që këtë vit, domethënë vitin që po hyj, vitin 2022, do të përfundoj edhe kjo puna e patent shoferëve. Ne nga ora jone kemi përfunduar të gjitha proceset, mbetet të këtë marrëveshje ta realizojmë në fund qeveria gjermane. Super, inshallah, në kohët sa më shpejt. Inshallah, sepse është një problem që një ndërë dhe problemet është akum të unë dhe më duaj në pyjtjet në Facebook e në rrjetë qësërori janë pyjtjet. Për çka të që të bëhet, është një pyjtje për patent shoferë. Jo, për mene të maheret edhe që diaspora është 400.000 në shumë të është. Sa janë të integrum Kosovartë në shëshni në Gjermane? A ka mujtë me a dalë, se në fillim nuk është që të përti kanë pritë mirë, po me ndoj shumë amati, po të është po ndove që shëshënja Kosovare ka që është të i japë shëshërisë Gjermane. Po, Gjermania është një shtetë mikë i një shtetë alatë i unë, dhe në me ndoj që është një shtetë i dykë për mërbatën tonë këto, sepse ta kanë kryuar një shtetë i dykë, kanë kryuar familje këtu, ndoshta është gjendata e tretë e katërt ku që jeton dhe janë të integruar të sa që dhe me të shumë mirë, kanë një jetë një dinamike, janë të integruar në çdo proces të jetës, si në biznese, si në ekonominë, si në jetën kulturore, shëshënore, po ashtu edhe në politikë, kemi kohët punët, kemi edhe deputet, tash në të zgjire të punët që janë zgjire, deputet shqiptarë, dhe është mirë, gjithmonë të mundej që gjithmonë popullin shqiptare e kam hapër dyrë dhe e kam pritur shumë nësisht. Sa mirë kur i vidë gjanë qështë që shqiptarë pa arrimë? Po, është dhe të e jatë në kontributin e tyre në qëto shtete që të porrije? Shumë kanë, shumë janë të integruar dhe kanë, ju si që ditë dhe ju në sport, në futbol, në muzik, që ka kemi këntarë të njërë, kemi sportistat të njërë, politikanë është mjaftë mirë e integruar në Gjermani. Okej, zëtëri e ta pali dhe shumë edhe njerë për interviste. Unë javuraj shumë sukcese dhe ndoshta mundemi pak edhe në po, jemi ti nga Zojna. Ndemi krasirë është e rinja, dhe si është dhe Julia komplet si stafë, në të farëndoj në emër edhe të pjesës tjetër të stafit diplomatikë, po është dhe vendurë të ambasadës. Jeni të mirësarë zdo herë, është në ambasada e Rodikës Kosovës në Berlin është edhe shtëpia e shtëpia e qytetarëve të Kosovës, është i tyri, kjo është e junja, po është e zdo shqiptarë, jam dyrë të hapëra për zdo shqiptarë, për zdo banorë të Kosovës,
që të zhvëm të shemë, ose të zhvëm që të kemi një obligim, ose të qka, pa të që është e hapur edhe për t'lip, për t'a vizituar, dhe je një sanë, një sëta që është e të shemë. Pajtë bërë, duke e nësi. Po ju të rëmë të drejtu? Fillimisht për të regoj kësama, kjo është të nëhon zyre, një zyre të diplomatë në kërë. Aja pisa është për dirë të këshëndima, dhe të vitit të ri, kemi rejë, kemi sëgërua në të rrë, është tradikë e ambasadës së dohe, në fund të vitit, i festojnë pisa. Këtërë, Lindi, këtërë kemi salën e pritjeve. Po, wow. Është e mirë dhe mjaftë ambient i ngrohtë. Shumë. Si që shenja është edhe bibliotekë e vogël, me disa vitë në shqipsisht nga Kosova, por edhe gjermane. Këtu zakonisht i bojmë takimet në fillim të javës, disa takime nga mjerëve të pynët dhe përgjësi që i kemi të bëha gjatë javës. Në datë, në katër e sëmbët, është zyre ambasadorit. Ambasadori tash i Rio. Ambasadori i Rio tash është ambasadori doktor Faruk Ajeti. Është një gjërë i dhe jemi plëcuar si staf diplomatik. Një për një. Super. Kemi këtu tavarina të jenë Medin Kosova. Apo, apo. Përdojrë nga... Që Medin Kosova. Përdojrë nga Shqiptarë të Kosovës. Ende jemi në shërbimin kozëllor nga ambasadën e Republikës Kosovës për ne. Përshëndetje. Këtu jam zyrët e shërbimit kozëllor. Kolegu im Besim Kaliju. Pastaj është edhe një zyre këtu. Është... Përshëndetje. Zyre ajo konsulit dhe Roni to është një kolegi imi tjetër. Staf i ri. Staf shumë dinamik dhe shumë i ri. Pa ta së mundin e me do kërgjë. Pasaj, në pisën gjithën e kemi e zyre në aplikive. Ato pa isim të aplikim aparatës në këndë të tërë. Këndë të shkë që da njëra të i shonë pas. Këtu është sala vite për palët që vinë presin. Përshka pandemisë për momentin jemi vetëm nga një palë. Për të mos përhatë dhe rrëci. Jemi me maska tërkua në një vitën dhe rrëci. Regula studi. Këtu është zyra aplikimeve. Po, është aparati, është komiteti, pajisjet janë më bashkëkohore, më të mirat, si që i kanë shtetet më për e mirë. Super. Këndë e përshëm dhe së tërë. Pajnë dhe e shumë të gjithë do. Kërësia është e jonja, është e jinja. Gjithmonë, dyrë të avansatës të rëvërës të sërës janë të halë për ju, për edhe për së të shqipta e të tijë në të avizitën e për të sërës. Shumë pajnë dhe. Pajnë dhe shumë të rëvërës të rëvërës të rëvërës të rëvërës të rëvërës të rëvërës. Umra gjysa. Edhe yjet naj. Edhe unë këtë tok. Qdo lokal që po hen, që me thonë, e kitë qëtë proces. Mja kalzu kartelen, mja kalzu auzvajzë dhe një, po letën jeptimin, pak monem, po janë regullat.